Mirë se erdhe shok të Ship Gaming, unë jam Graniti, o sot jena këthy me mision në fund të Lowriders, jam me dy shqiptar tjerë, përveç Solit që kaluan misionet tjerë, u këthy edhe gzimi që e monin men për i vedjus takime me shqiptarin milioner, ta shkan një përshëndet edhe jam shpjegaj misionin. Falë Soli, që ki me thonë fillim. Përshëndetje shok të Ship Gaming, unë jam Sali, sot jena këty me videon e radhës. Edhe gzimi, është gzimi prej Përshëndetje, jam tetove, që po. shene animit, mu po mnjeni. Kush e ka po atë vetin që Ata edhe i që më po keni shumë pa ma views-a para. e ngjeni. Prek në reti shpejt. Vesh pak, po thirë ndriti shumë. Unë ndryshe jam shqiptari milioner. Po shumë. Po Ma na këtu ka kina kjo bo hi? pore. Kina bo pore tont në atash. Se zdi e ke po vidin ku kina bo pore lëm. Se ke po në ashtë si e kone s'ku zhjen me shkulla ku the. Po, s'ki faj, kina po porë dhe lamë edhe neve, në ka njep në video, i kum kop 44 minuta, tu mja pore pa në gjesh. Sa ki bo? So, i shkina po nja 15 milen, normal s'kina po sa ti, po, i në kon 2 veta që ta. Edhe pritaj shumë, me zgot vetjen shumë. Shok, lamori ta shok ka në thatë që të të me shku mi vidhë User tjerë, joined your drejta, channel. që hini edhe ndriti. Ndrejt falë në isen. La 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 la. Drejt në video je, të e po vidhjen. Prime a? Po, Sta është vjenë unë dhe mes. ndritja ty, prit një pak. Vetë të suor, da. Qishtë të shok, kini ndritja po që nga pengaj pak dhe ishti me thirë me Skype. Po s'ko lidhje që kjo është shumë kjerë i mirë, te i për më pëlqenë të ka me bleqit pa një nërmen, thë unë i granit, kjarru me blekerin. Edhe e kopi e blekin, a me shku që tash mi morë dy kjerët furta. Hajde se olion e të shkojmë të aj që që anej. Unë jam që kjo kjerë i kalter, hajde më thmeje. O, ka nashka një honi para neve, mdagat? Okej, Soli e ka nol mikrofonin që ata s'po full, gëzimi e dini vetë, kë i Macedonist, aman, nuk fullin shumë. Qa ka di shka Kush po po pin fol, krejt. be? Te s'po full, thuj na i sen. Qka me thonë? Qe E, shma bo në tash, du na me shtine dit ato një pip. A, do me shojt alo? Jo, vëlloj më të shoj mu. Vot burë fajnë në isem bë laf. Laufi e Qka ndjerë me folë, laufin. valla. Që, qka me fulj. Që të të vëzit. Vishë hup laufin ma shumë të thonë qka me fulj. Pip, nona. Shit. Këta Qka është të me sekin volë, aro pip, kesh. nona. Bloody, Ha? bloody, bloody, bloody. Këta për mas. Ua, bloody, më mytim lepiti për murje. Ama që të rinjë rëverin e kam shumë të fort, ha? A, ti e Shumë din ato, shet sick. bëdolla ku nisa, të kësha dit ku nisa, a? Sa mirë oj pusht në gëtë. Unë alojëm të usilë të. I kumë roket shok. Shqy që është tashu i desë në fillim zdi qa pat me frame sa. Ku ku kënë është atë usilë pa lidi, i kumë ikit rrugës ketë. Që është të. A ki alo krejt portë, a ke argju eqë? 80 milion kanë me. Sa i ke posë? Qa që i ke posë në gëtë? 85 milion, 92 milion njerë këm pas. I të zdi me argju portë, më për një është ti ku morë, ku mblej jahtë, ku mblej ma qëtrajt, vish me ta kalu ty për minuti pak. Edhe të kështi isha ku mblej tjetër. Ku mblej të kere, ku mblej kere të jahtit. Ajde shok, që e pas ka kry punën vetë, kë normal që të du të mi mytë, a? Po unë një morë dhu, na i vesh i ka mytë. Lem të igroj, lem se s'qe ka igron ti. Ta më punë. Unë e igroj. Te igroj. Hajde, hajde, Sa ti e të bë video Ku... me pa Po si e mërë ti me mu hesh? O, hajde, Pa po, bloody Qe soli, Ama tipik pse ki pëm shon? Ku esh? Zdi, ja, këm nëjë zonë në lojë Ky se njeri këtu pëm shon Me zoa? Këta gangsterat më thëjza Gangsterat e Shpaj mi ta internetit, ketë, më ta shajti njën Gangsterat të tas tjera, o Qështu shok këj mision një fundit i mirë është, po mu ma shumë piqen për shambla i vërrimi i Meksikanve. Jo, që shukon vrasja i Meksikanve më vërrim që a ju më piqen shumë, edhe zdi që akon një tjetër që më ka piqy për Lowriders. Kjo ma shumë qështu i qetë, që ta është bot pak më interesant. A mo pe kry me Lowriders, pe kry më këto herë, ta i duna mi gjithë do misione tjera ose në isen. Edhe ndritin është ta. A je kënej ndret? Ska ka ndalë të dhe ndriti shumë Po, shpejt në ne him. jam! Po, ta janë njësë më dhe me ndritin. Plus që janë do ideja tjera me kejtë këta shqiptarët, po zërë me i boton bashkë për me i herë.
Fina që i knej. E qesëm, first person, kësherë në shokë që farë kërri mirë. U knajtë soli këtë. Që shko ka vesh, si ushtarë gjerman. Në lë takshiri. Me shlem kry. Në lë takshiri. Kanë? Salin. Aha. Dadën sal. Në lë takshiri, thashtë apo thua, por. Dil një ashtë. Qëtash do të më mytë shumë shok, qëtash ju të rega i qëndo. Na i prënëm kishe kërët, u bo mirë krejt, gëzohën tonët, u gëzohën bova, u gëzohën nona, u gëzohën këshia. A, këj krejt menojnë që e kejt mira ka shka puna. Solja ka dhe me shkru diqka. Që, delë kjo, a, bravo ju kofë, bët jam. Mi kini pru kërët, halal ju kofët. Ma ha mor menja, heq. Connection lost. Dikuj nga i ro rjeti garantë solit. Connected. Kinja pet. Spo ban të në spik. A i serveri vetë aty be, qa me bo? Ganit. Fal. Urgent, du është dhe në Skype. Per një minut. Një minut, ale vija nej. Okej. Okay. Shok që shtasht se arrova mi tregu, tash në kanor kejt në bozë. Gjën të deshme në amyt për i të në omve në vinë. Edhe na do të me mytë krejt, zgotë ka gjashëm vinë, ka 100 herë vinë, qëtë pëjta na onve. Shit! Qëllë nalë të e, më sarëni. Okej. Okay. Qa me botash, qikë ne janë vinë, qa që shpishene, botë ka gjakës janë i fort. A për qka puna mirë, a këzim? A ki sneksa, më ku marru me ble sneksa. Qyqat ja ka gjën njone, ja je ka kryt. Vesh po gjuj palidhe, se kërkën se posh. Që njo nalt, a myte? A gjujte ti me zol? Ta. Po shet. Shet. Jam të dek. Ruje pro ha snake tha. Ska. E qa, a ki pancer? Ekstra. A një ruje, ajde shtë. Ja, ska. Shefo, mos ju del kor. Prej mas. O, oh, shet, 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 së dhja s'ka me gju. Qërë ku pëm shrejfët pisi. Me myta, men, si. Qa ke zarë qaj me myta. Qiknej, qiknej, qiknej. Bloody Gamer, këtho për mas, këtho mrak për mas, et, et, et. Vish po gjuj, pa di t'hesh ku janë. As njom dhe jo i kum rrëg dhe. We. Ko gja mirë kum gju. Ua, te përdorjat metodën tone. Po e përdora unë që ta shaj pa. Që shukon vish kështu pa e drejtua. Që shuk, që shgjuj, granota pa nol hesh. Të një glesh, halo se kam përmirësu, as njetë se kam dëgët. Me kas te kanë lonë qështu. Unë adho një kam punë për të keq, ruj, më zdesin. Ku a preses për shaj që këtë jatëri? O, oh, shit, jo me të dek. A, jam të dek. Ruj, më të jo, shit. Që më rogë dikosh për masë më mytë në ven. Ma, punë t'jan kesh djem. Vish pak, të prej këmë mërë inventor. Kam sirë dikush në tërë. Vish një sekund, hajtë më nëmë me pina shok një koga kollë në ashtam shnosh. I fundit ndo këtë, e fitu ma. Yes. Shok e fitu më për erë, por herën e kalu me këna lu rafsh 10 herë në ka hup. Një 8 herë Gjermoni, 2 herë kanë hup. Ta tjerë ta i genti edhe kë. Unë së ndo këtë s'kum hup që atit hesh. Shok me ditë farë borë po bjeni që në Gjermani. Së di sot e është 25 prella që a? 25 prella që farë borë po bjeni. Nejse. Që kjo tash që kjo misil një fundit zdi që a thët. Na falen dëram pak. Okej, okay, ndakët e krejtëm. A kini me thonë nejse më për të fundizim? A shkove me full telefonë. Ku me ditë? Mirë, folë. E, okej, okay. Thuj nejse më për fundë. Edhe për mbyllën vetëm për kryna me Lowriders. U kry. Shok, vësër i ka piqy këtë seria. Këtë misionat mirë në konë. Por e kina bo pak edhe shës në vynë. Se kina bo kështë dhe vetë. Fander që këni këshyrë këtë seria. Fander që këni bo shumë sukseshme. Mi ka lojkat, shok. Po, mi ka lojkat. Kina mri me së cëllën video gati mi 2000 views. Kole me ka 3-4000 që i kam bo. Shumë fander, po që keni, kaleni mirë edhe shion video në ashme. Tëngë